shteti që dasht me rregullu këtë çështje. Sidomos që për marrë dhe një shambull, Norvegji, uji që i blejnë në plastik, ajo shkon e këthen market, edhe në qatë sa konsumon të uji plastikës, në kuadrë plastikës ti me rrushim. Këtu të na është gjinohi i Zotit, edhe i gjujmë ujin që e përdorim plastikës, i gjujmë shishet, dhe në që në shku më reciklu, nuk ka asë reciklim, asë plastik, asë shishet qelqit. Që mui me thonë që shteti ka dështu totalisht. Edhe të mërësisht. I'm trying to avoid plastic bags because we are using too many plastic bags. I also have some reusable big bags. I try to avoid them, but I don't think just one person or some people doing it. I think we should start a bigger campaign, like maybe charging the plastic bags, and maybe people can reduce the usage of plastic bags. I'm glad somebody is working on that one. Okay. Kjo është dhe më thonë standardin në Evropë dhe kjo do të më përdorë, se kje përdorë për shumë raste. Përdorët dhe më thonë, jo vishë një përdorim, po se qesja zakonisht është për një përdorim, edhe hudhët. Kjo përdorët për një kod gjatë, varët sa rrugë. Se kjo blejet një herë për një kohë, nuk është dhe më thonë për një përdorim. Normal, se kësha blejet.